Sot kemi këtë Audi A5 Sportback. Ky është versioni facelift. Dallohet të dritat, që është facelifti, po mund të jetë dhe i vjetër edhe andro vetë. Është i bardhë. Ky është Sportback është me 4 dyrë, A5 normale është me 2 dyrë. Në fillim ka dalë A5 normale, pastaj e kanë shtu këtë. Ky është me disqe 19-që. Bukur janë këto A5-a, janë si mini A7-a. Kjo është me 4 marmita si S5-a. 35 TDI-a që tregon që është motor 2 naft, se Audi ka bosi ndarje sipas fuqisë të, s'tregon motorin 3.5 ose kështu, siç i shkruajnë këto që i shesin 3.5, se është 2 që ka motorin. Po ajo është për fuqinë që prodhon, ja bosi me fasha. Po kalove 200 që në duket, është 40, nga 200 dhe në 220. Po si për 220 që është 50, që 25 që i kanë bërë kështu fasha. Dhe i gjej foto e ta publikoj aty që ta kena anash, ta shohim se çfarë do me thonë. Pasqyrat i ka vu dveshme kështu si me karbon. Të shohim dhe motorin. Ja dhe dyshin nafti Audit i Volkswagen grupit që është përdor në lloj makinash nga Seat, Skoda, Volkswagen gjitha. Motor i fortë është. Kjo është me 177 kW. Ka pas edhe motora trash të A5-a, trash naft. Të Sportbacku s'ka pas, po të versioni para, të S5-a ka pas 4.2 V8 me 329 kuaj, ka pas RS5-a 420, pastaj 450 kuaj kur bo facelift po 4.2-shin. Pastaj S5-a bo me trash supercharged, të Sportbacku ka qenë që në fillim me trash supercharged, vetëm ky motor, po u bo dhe të normale me 2 dyrë, trash supercharged si A7 time, po me 333 kuaj në këtë rast. Tash nga mrena A5-a, kjo ka ca gjona që i ka të ndrume, si ka kështu standard të fabrike. Për shembull i ka vu këtë pjesën si fiber karboni, është mundu me abo gjithaneja që e ka pas. Mund ta kishte realizu dhe më mirë, ose të paktën me një të dy ngjyrat se që i kanë fix. I ka ndru edhe këtë navigatorit, i ka vuj më të modhe, ka plot tash këto kohë, shoh që i bëjnë këto lloj gjonash. Kjo i ka gjitha këto standardet e makinës, basqyrohen të kjo, se është më e modhe. Se lajën thot kjo, po timon normal duket. Edhe këto që gjitha Audat paka shumë i lloj kanë të i prerje. Kjo se ka elektrik normal timon, ka shumë e levë poshtë. Edhe këtë si head-up display ka vu vetë, i ka vu atë aty, se kjo se ka si opsion se ka pas fare ky model A5-a. Me bagja është lartë. Kjo është me sendile me ngroje, ka dhe që ka pas me ftoje shumë të ralla, në Europë rrezik për mos ketë asnjë, për ka që i kanë pas dhe me ftoje. Edhe kur është vetëm me i rrotull tu te kjo e klimës, është vetëm me i zonë, edhe mrapa s'ka fare nga këto për ajër që për të nxjerr. Ktu mund ta dallosh. Ose për shembull kur ka dy si këto që i kanë mes, ka edhe këtë të navigatorit, se ka navigatorin, më thonë, kur ka i tjetër lartë që të dallon kollaj. Këtu janë frenet e dorës, auto holdi, start stop, ja këta e ka vu vetë. Këtu janë të ato të navigatorit edhe të command sistemit kësaj Audi MMI. Leva marrë që këtë dhe këtë ndru, kjo e ka vu pak më të rej. Sendilet i ka elektrike para mrapa, që s'pare i ka në Europë shumica. Tash i krahasu me A6-ën ka më pak vend. Krahasu me A4-ën ka më pak vend te koka. Mu po të ri drejt në kap, po këto e kanë bojë qik si me të futme, si me hark aty, që të kesh, po është i varet. Po të kesh vend pak më shumë para shtrihesh, po shumë s'ka. Si që thash, kur janë vetëm me i kontrol aty për atë të klimës, s'kan mrapa fare, kanë boshte. S'kan.
asgjë për kondicionerin, se kanë me 4 zona. Ka vetëm me 1. Së është keq, po për të pas pamje më të bukur, do sakrifikosh që i hapësirë në këtë rast. Ose do të morësh A4. Edhe mrapa dyrë t'i hapën kështu, pa hekur lart. Ta morëm i xhiro tash. A5 është e bazuar me të njëjtën shasi me A4-ën. A4-ën B8, siç e kam pas të video e dytë që kam publiku këtu, që e kam pas vetë, po 1.8 që benzinë kam pasun. Edhe A5 ka pas motor 1.8 TFSI, 2 TFSI, 3 supercharge që i thash, edhe të naftës 2 dhe 3. 3 ishin biturbo se kanë pas asjerë. Kanë pas pastaj S5 4.2 edhe RS5 4.2 V8 FSI. Kjo është me kambio C-Tronic kështu me doppio fraksion. Version 4, ka pas version me diferencial para. Ai ka pas kambio kështu CVT Multitronic quhen ato të Audit. Audi quhet Multitronic, po CVT janë si lloj kambjes. Të i përdorin shumë të Toyotat. Pa nuk janë gjo ato si dallafaren, sigur si ndrojnë marshë të që lëviz kolla. Këta janë kamet shpejta, po duam kujdesin e vetë se japin edhe defekte. Gazin në fund nuk është super e fuqishme. Po për dysh mirë është, po jo wow. Më thonë, sa kjo Dacia për para. Kësa ja ka lo. A5 është makinë më për çunatëri për shembull. Pak më vogël, më e lehtë se këto tjerat, e bukur si pamje. Sa A4 është më familjare. Kjo është më e lezetshme, po jo me diferencial para. Prap del në konkluzionin që po më dhej është më sportivja, më e mira, sido që ta morës. Për shembull, kjo krahasohet me Sterin 4 Grand Coupe. Ajo është çdo motor që ka ajo kokë me këtë është shumë më e shpejtë. Si shasi, shumë më e mirë në kthesa, edhe në vit drejt më e fuqishme se çdo motor që ka. Kurse Benzi me këtë s'ka konkurrencë, po të morësh CLA-ja është pak më dobët, më poshtë se këto. Edhe CLS është më lartë, është me A7 edhe me serin 6 Grand Coupe. Kështu që po të futesh CLA-n, ta futesh kot, se është më e vogël, edhe e s'ba. Por se kjo është më e mirë. Po krahasu me serin 4 Grand Coupe, do kisha marrë serin 4 pa menu fare. Po kjo është ekonomike, i përmbledh, prap për herë përsëris dalim të ajo që se të varet çka kërkojnë njerëzit. Çka kërkojnë njerëzit, ato hecin, ato shiten, ato njerëzit duan makinë që të ketë pamje të bukur, të jetë ekonomike, të jetë e shpejt thonë, po s'është e thonë, të duket e shpejt. Më shumë preferojnë të duket e shpejt se sa tjetë e shpejt. Po të duket, do të ketë 4 marmita, të jetë sportive, disqet mira. Bojë zhurmë, edhe pështu hec, po zhurmë boja, s'ka fuqia, ja ka loti me nej Golf. Po zhurmë boja. Kjo është kultura e makinave në Shqipëri, fatkeqësisht, po inshallah do ndryshojë avash avash.
Kjo e thash opsione ka, po sistema audio ka standard për shembull, se ka Bose. As Bang & Olufsen, fakt të kam pas dhe Bang & Olufsen, po të kam pas Bang & Olufsen pak jo aq të mirë sa A6-a, A7-a, A8-a që ka ata Twitter që ngrin, këto se kanë pas atë model. Kanë pas si që pesa. Klimën se ka me 4 zonë, po me navigator është, 2 sendilet para elektrike, edhe me ngroje. Në Europë është shumë vështirë me gjetë shumë opsione, edhe kam shumë më full se kjo në Kore, ka edhe sendile me ftoje që është e rrallë fare. Po makinë e mirë është. Se unë kam ngell të thonë e mirë, po varet se çfarë kërko secili, ja kupton. Unë se kisha ble, se unë du një më të shpejt, ose më të fuqishme, ose më të veçantë. Po dikush që doj makinë edhe për përditshmëri, po edhe tjetë bukur, ja vle A5-a Sportback. Se kjo nuk hargjo shumë, edhe ta e përdor për ditë, shkon punë, del. Hapësirë shumë s'ka të që varet për 4 veta, është kjo po dush me majtë pesi ma, po ngusht i qik. Ta mund ta qosh edhe ke sporti për shembull, dhe ullë poshtë e levën edhe qo sport ose e qo dinamik tu. Edhe ti ma gjirot pak më shumë, po. Jo se bon namet. Se dysh është e i shkrejti, 4 pistonës. Makina është makinë e mirë për përditshmëri, për dikë që e do makinën për tek në punë, për ta përdor për ditë, për të lëviz, për të bërë rrugë gjata. Doj makinë që mos jetë komplet e thjeshtë ose normale fare që kur ta parkosh, ta kthesh edhe kokën njerë për ta pa. Është e bukur, nuk është makinë e keqe, e bukur është nga jashtë. Nuk është makinë sportive. Duhet me shku deke së pesa që të fillojt bëhet qik interesante në ecje. Sidomos së pes 4.2 e manuale, ajo pa edhe ishte makinë shumë e mirë dhe e veçante. Besoj lirë janë për momenti, po besoj ato mund t'jetë ndër këto makina që ka për të rritë në vlerë, mund t'jetë kështu future classic ajo. Se tash e ndërpreva e qikë se më desh me lëviz, po se diku e lash fix, po A5-a, po fliqa për S5-a në manuale 4.2-shën, që ja vle për ta morë, që se ka nga njoni, më shkruje dhe t'i bëjmë në review dhe asaj. A5-a Sportback 2 naft, është makinë e mirë, për dikë që nuk mjaftohet me i W204 ose me i A4, ose me i Golf, po do i gjo pak më të bukur, po më brendësi aty i soj është, se nuk është si Golf ka kamion, si Golf ka motorin, po duket më e bukur nga jashtë. Për dikë që vlerëson pamjen e jashtme, është e mirë. Për performancë, për të hecë pastaj, se është na i gjo, kush di se qa. Po krahasu me këto tjerët, me opsionet më të shëmtuta, më mirë merr këtë. Po më mirë merr me trash naft. Edhe harxha pak më shumë, po më e mirë është shpërblen kur jep gaz. Kështu, ju uroj gjithë mirë, do të shkoj të bëj ndonjë tjetër tash se shpejt e shpejt.